trashi nga këndi, Akimi ti është i lartë në qendër të zonës, kushton Dani. I vjen Akimi trashit, kjo goditje me kokë. Spektakular Dani e 65-ta minutë pranë golit të barazimit skuadra flamurtari Selimi. Shohim edhe një herë tjetër trashin i menjëhershëm markimi me të majtë në goditja me kokë Selimit dhe Dani spektakular largon në këndore. Shohim edhe një herë momentin. Selimin kraun e majtë Selimi. Ky pasim për Fernando. Dani edhe një herë tjetër e ka topin kontroll. Fernando sërish ai që shfaqet rrezikshëm. Shohim edhe një herë tjetër Selimin me atë lëvizje. Kërkoi pasimin për Fernandon.